Jo, përshëndetje shipë dhe mirë se erdhët tani video reprogrami. Mirë se erdhët shipë te episodi i ri i lojës Luigi Mansion. Te dhoma apo te vendi i magjisë. Gjithçka që shihni këtu është magji. Kështu që shipë, kena më shur shumë shpejt, po më ndaj. Mu munu sa më shpejt me e kry kët, do të thon kotën e magjisë. Edhe me shpëtue Marion, Princeshën edhe Toadin tjetër. Kena mu munu sa më shpejt. Jena ofër fundit shipe, ju këm kallëzu se kjo lojë është pak e gjatë, mirë po ja ka vlejtë se përket gona jeme. Se Marion, Luigi, këta shipe ju e dini që vesh pak, a që kjo është dera? Apo vesh pak, mos duhet që të a që dera mërë? A jo vesh pak, qëka është puna këty në dyrve? Aha. Okej. Aha, që? Dhe me thonë që shtu ku ka shipe. Okej. Qëfar kemi këtu, qëfar kemi? Që kje shara që prin? Po s'ka fjet dikush këtu? Këtu? Oh, okej. Me silë? Okej, hajde edhe njo. Haa, ma dha një kup. Okej. Ta është pëdja me shku që aty, apo që tu? Hajde përshkojna që tu njëherë. Ta këshirëmi që kemi këtu, pas taj aty. Okej, banjo. Uuu, që ta nuk bën kur qysh me i hopi këtu. Iq. Haa, vëshpak. Shpak, se këtim do këtë dut që shtu me jabo. Shpak. Shpak. Që shukon këti që aha. Oke. Uuu. A, që këto magjistarët. Që shpëshia qipe me qita magjistarët pas nga punën e. Me qita magjistarët pas nga punën e, për me jamo qëtë butonin për të kati i... Nuk e ditit të cili katë. Shpa, kjo është dire mbyllt, a? A, kjo është dire mbyllt. Na duhet qelë, si po thot. Vesh pak. Jo, jo, kjo është jashtë me do, li mrena. Dera tjetër ku ka qëtu dikun. Ajde. Ta silë me qëto. Ajde. Oke, sens po bojnë ka. Dishka qëtu, jo. Aha, që tu? Aha. A peshe. Aha. Vesh pak, qka u desh që tu me bo? Vesh pak, se... Ndo këtë t'i shka po më thët? Okej. Okej. Ah! Eh! Oh! Jo! Vesh pak, qa do t'mi bon këti mër? Bro! Qa do t'mi bon këti? Vesh pak, mës duhet? Oooo, peshin. Aaaa, ish pak, qka mi bo? Ish pak, aaa.
Okay. I did it. Huh? Yeah. Okay, çka po m'jep tash kë? Ha. Ah, çes. Yeah. Yep. Okay, na ka dhon çesën shipër për ta ja dhoma, që s'kena mujt me ima herët. Do me thonë për që tu. Hello? Ah, këto ma gjestarët. Që atë keni shkua? A pet derën e mbyllt. Kuku, bro, çdo derë pe mbyll kanë. Çdo derë pe mbyll kanë. Ai, çapo më jap, kam thash palet çka? Çapo më duan ato mëre. Okej. Çka ka të kjo skena këto? Ha, çu çel se ku koka. Qire mini. Do me thonë shipe që tu, po duka me i. Qysh me i aty? O! Qëto jo, këto e pat e provova qëto. Jo, me shfar. Aha. Jo qërë e pen. Qërë dhe bek. I në to e pas sa gjë gjaza po i ka Luigi. Qërë edhe këtu tash. Nese se qëto në dera besaj. Qëto është dera po. Me shpak. Qëto është dera po pëse së më pe kopë kjo këtë senën. A, tash pe kopë isha. A, o, që ku ka ni? Vesh pak, që ku ka ni këtu? Vesh pak, po që shkam i marru në ata, o, bro? Bro, what? Bro, që shmi kap kur po in aty? Mos duke me po t'i shka që të? Aha. Oke, oke, prekoptaj, prekoptaj. Duhet me jabon këtu të kja. Edhe besaj piqet jasht. Jo mërë shfarë të. Kuj gjallë për t'i po mu i ka posh me shku. Kabe gjithë për nga të rajsh, ështëto? Amo gjithë për nga trejt që po du të dishka me bo, shumë gjë gjëza o bro. Po nërmal që së të stlon me morë qelsen me njerë këta farë hamomash. Qere. Ajte zinje tash këtë leprejn o bro. No. Ajte zinje tash leprin. E ku më zonë po ku me gjujtëse. Dhe shpak, what? Qka mi bo mërë këti? A që shtu, a? A që shtu, a? Po du kam këti gjelë për ti të mi thonë, këti gjelë për ti... A, shëqyrë mu. Oh, my.
Edhe këtu tash pala që adel. Që amër kjo gjong, shto? Ha? Kjo marrë që ta zemrat. A ka këtu nëj sen? Atër që të s'pas ka sen. Mos duhet që të? Jo, kja... Që kja dira po duke... Aha! Shpak. Qe më re? Edhe këto? Qe? O, mëra kapuqi, mëra kapuqi! E dita! E dita! E shpak, e dita që kome mëra. A su po mu isha me i ka? A, që këto tri fantazmjat. O, su po mu isha sen me bome këto. Do t'ky tjetre. Vesh pak, që kam i bo mërë këti? Ja, sun pja e kom. Sun pja e ki këto. Vesh pak mërë se mui... A, që shtu po mui kem e ik? E kem mërë kapuqin. E kem mërë... A, kapuqin u po s'kandosh mi a vendos një unën për jasoj vojzës. A, që shtu këqenk, a? Ok, hello. Vesh pak, a vesh për që to ku mordh këtu, ne? Vesh pak. Aha, mos du tash këtë kapuqin mja vendos një unën prej... A jo. Vesh pak, që to është një derë, shqipe. Që to është një derë, po... Që mërë ku ku ka dera? Se, ku më po. Po këtu që kemi këtu? A, që tu dalin tash ato. Që tu dalin, aj ni. A, no. O, kapuqi Luigjit. O, o. Qipe apet ikën. Apet ikën. O, o. Aha. Ajde këtu. O, o. Ajde. Qa është to? Vesh pak. Të cila derë me inë tash se. Që tu? Tash do të me i gjithë një me ato. Vesh pak. Ah. O bro, mu që... Ajde be këtu be bici rrug. Ku shkove? Ku shkove? Vesh pak, mua bro po më thot që tu me ishë, ka në ma po në atinal. Mua po më thot që tu ka me bon t'i shka. Vesh pak, jo këtu sens po bon. Vesh pak se më doko t'ke tu bon t'i shka? Aaaa! Ah.
Vesh pak, a vesh pare më kanë dhonë këtua? Më thash se nëjë sen tjetër. Ku kanë shkua këtu? Ajde këtu. Ajde këtu. Vesh pak. Sot të më kalëzu ku du të me shku, për? Okej. A janë që tu? Qa shipe këtu? Ua, mos u tut, o Luigi, mos u tut. Ua, mos u tut, mërë sa i mytëm. Për shpak. Njerë do qipe me ja, me e këshyrë se qysh është. Okej, do atë njerë mja kuptu lojen, shipe. Duhet mja kuptu loja. Okej. E shfar. Aji, qa ku, kanë. Ha? Ajde këtu! Ajde këtu, ben neonën, ajde! Ece neona! Neonën e my ta shipe! Ta shka njetë edhe dy, hajde edhe dy që mysëm! O, po duka me po, ku është qaja bomba? Oke, bomba është qaty të e treta! Po, bon, bon, shte qaja. Bon, bon, shte qikja, qka po gjuhën. Qaja. Ajde këtu, ajde këtu, bebe. Bebi që rruke. As që të imren, ajde edhe një atë ashe dhe. A, je nervozu, po? A, je nervozu? O, ta është dy bomba janë. Duhet me po, ku është kjo? Oke, kjo është... Te emesit? Oke, te emesit tonë shipe. Oshtë te emesit. Duhet me shiku mirë shipe. A! A, unë alë rryma! Ku pe di ku është ta është? O, bro! Ajte dije cilë onë shtash! Aj! Po ku pe di unë cilë onë shkru për nëllët rryma! Okej, beset që është kja? Ah, e dita! Ajte këtu! Aj, dhe i mrena këtu se pa ta. Shqyrë mo. Au, qka ko ka konë që kjo botoni me këtë magjine a momet. Ma në fund shqipe. Numër 10, a? A 10 a një më 10? Jo, 12 një me.
Ok, tash po kthejna te... Tash po kthejna... Ajo, këtu s'ka rrug. S'ka rrug këtu. Dhe me thonë shqipe ma se kena kry qëtë katin shumë shpejt. Që e keni po dhe ju shumë shpejt e kena kry. Atër shqipe pëse edhe një kat po e kryna, ok? Dhe me thonë, dy kota, tamën e kompletojnë një video. Po menej, adin pak ma gjatë se kështu shumë e shkurt, o kon? Edhe ma mirë për ne, për me kry lojen ma shpejt. Oh, që kja me magji shqipe. Më ka trollu pak o bro, se nuk disha adin. U kon shumë e, qysh me thonë? Vet fjalla po t'kallzon magji o bro, adin. Zhda sen me magji, shikane ku ku marrë. Ok, ma në fund mo. Ajde mo. Tash, jena të katit 12, a? Oh, ku t'ja bada, oh! Oh yeah. Da me thonë të katit 12, shqipe. Shkojnë atë katit 12, ta shumë kjo qa është. Qka ka të bëjnë këtu. Kryjnë edhe këto, taman da me thonë bëhët pastaj. Do është ta një orë. A, që kja me ma gjim ka trollu pak o bro, se nuk disha që ata dyrt u mashtrojshin, shqipe. Që shë keni po dhe ju. Ajde ta shem kati 12, që shë po do këtë. Qka ka këto? Kati 12, shqipe. Kati 12, po s'ka të bëj me... Kati 12, po s'ka të bëj me pirat. Me det, me ishull e shqipe, shikane. Me det, me ishull. Ka mu konë shqipe një vend i lezeqëm. Bile ma e mirës. Që ku ka dera shqipe. A ju thash, ka të bëj me piratë shqipe, me ishull. Mos du të me prek që të botonin. Ky, më ka thirë ky. In your way, it doesn't look like you can have a father. What is about even doing there? Ok, a mund është marrë po thot e laboratori se ti shka e keqe ka ndodhë. Aha, për shkak shqipe se që ka nija që ma kanë zonë mund dhe me thonë vendin këtu për me mujt me i aty. Qka në kjo butoni mërë? Aha, s'pe prejk, okej. Atër shqipe prëdhë po këthejna në laboratori. Êshtë pak qysh mujt më këthuj mërë me, aha, në lab. Ujama, Luigi. Okej. Aha, po dalë me ma fërcu këtë maqinën. Aha. Tu, di e po, s'ka qëto unë. Aha, pe kuptaj shqipe. Dhe me thonë njoni pitut save, po s'ka shko me ma morë qatë pjesën e maqinës për mu. E qysh pëshjet e po s'ka nëzonë dikush aty edhe i po s'ka ro për tuke qaj e pjesën maqinës. Shka merë ma po thotë qaton e shqipe. Shka merë a qatë pjesën po thotë. Aja pjesa shqipe më do këtu konë aty, okej, vesh pak. Atër shqipe na do të më këthy, do vina pas taj këtu, se vetë story lojës shqipe anë që na do të më këthy, te cili katë më do këtë që ka qenë uj aty.
Te koti 10 mduket. Këtu ka qenë një mdhej që nuk është te koti 10 mduket, mos gabofsha. Ta këshyri kote në 10 qipe një herë. O është taj uj adin, se që aty e njof ta vendin, se që aty duhet me shku. Vesh ta këshyri a është qaj vend. Që sa është qaj vend mirë atëherë për mujna me vazhdun. Që se sa atëherë duhet me shku te... A jo kjo e gjipti kuka. Jo, vesh pak, a jo kem duket ma pusht e gjiptit mos gabofsha. Atëherë i birë të nonqi. Jo kjo është muzeu. Vesh pak, ja mos u konte bodyshi. Këto është po drumi, ah. Më falë një shqipë u konë të bëdyshin e me, po drumi 2 u konë a juj. Nuk u konë dukët këtu lartë, sa ju konkret po është atje. Më falë një se ku më ka tru që ta. Që, më dukët që, që, po, po, bashkë që tu u konë ujë, që. Bashkë që tu, qyre këta. Qyre këta, që që. Aaaa, në onën. Ah. Sa parët. Dhe me thonë nashipe duhet tash me gjithë qatë vendin. Vesh pak, dyrët jenë të hapur apo? Ah! Ah, ju që po ma... Ajde këtu, ajde këtu. Ajde këtu edhe ti. Shumë edhe një kuka qëto. Okej, dhe me thonë që ne u konë shqipem duket. A, që tu diku nuk onë, apo? Vesh pak, që tu diku nuk onë. Ejpe. A, po së në mujna tash me shkua aty se... Vesh pak. Aha. Okej, për kuptaj. Pa i mirë kja, po s'di pse e prejka. Vesh pak, a u konë që ne mërë vlo? A, që e maqina? Që e ku ku ka i shipe shikëne? Ta bëj me maus, këshur në mausin tem? Që? Që e këtu push, ku e paskan lon? E qysh me shku unë aty tash? Më shpak se që një dirë ku ku ka. Aha, këtu to dim duko që ka ra, më shpak. Më shpak, më shpak. O, ku ku më ra. Më shpak se s'ko ka qaja më duket. Do të menjë të që kjo tjetra, apo? Që edhe aja posh po shkën. O, këthejo. Qe, a pëshe? A jo? Vesh pak. Jo, këthejo, se duhet të... A më shmirë mërtash. A, qe, u poska no lui. Paj nuk u desh, ti që me që këto anina, pajt. Qe, tu di. Vesh pak, e që... Aha, muj... Që? Okej. Mirë, vesh pak tash.
Qa po thot kohë është ajo pjesa? Aaa, qysh me shku atje tashse? A, qysh me shku? O, to di. Unë ajte përshkojnë a prot qenej. Vesh pak, mos duhet më spoj këto me qua atje në laboratori, jas po di. Vesh pak, mos duhet ky qëtu me najnë, vesh pak. Aaa, vesh pak se mundet me sil më ky këto. O, i koti mi i keq. Qe? Munët me syll kë këto. Që? Ta shë e marrë unë këtë bicirukin. Edhe e gjuj. Aaaa, që? Që, shqipe? Ajde po thot tash aty të unë të laboratoria. Më shpaka, mu i kështu me shku? A duhet kështu me shku apo? Aha, së në mund është po thotë kështu me orë, du të po thotë se është një problem. Po dhe po. Unë atë e pra. Vëshpak, vëshpak, që mërë dira ka ke? Vëshpak. Që tu ke dira? O, dira e mbyllt. Na, e bloku me dira. Këshirë e ma, po më po thëtë se është dira e blokume. Pa. Aha, që qëtu duhet me shku. Të katë një, pas... Okej, okay. Oh my god. Okej. Okay. Qka u bo më ecë mërë? U bloku Luigi Secka. A, që ne po duka me shku pra, se s'ka rrug tjetër. Okej, okay. Që ne, s'kena rrug tjetër. Qenej. A, pedi ka duhet me shkue. Qenej. A, e dita. A, e dhe këtuve. A, e dhe be. E dhe njerë veç. Qyre pe qysh mika? Aaaa! O, ma shpit! Bro, ka me myt pasha zotet. Saj poshtër që kuj një gjurë purple, a? Pasha zotën. Ma i pusht ripi që ty një shipe fantozmave që kjo i purple, shumë i keq. A kena me shku që ne i mërë? A juve të vajlve që pja u bajt let. Atë mëse se kam pa tjetër me i mytë ndokët. Okej. Mos mojna që nej me shku, pra? A, që, unë e di rrugën po thot që nej me shku mojna. Që, prit mos... Që. Aaaa! A, ne ona. Ku pa dush me makop këto? Ajde këtuve. Qa shto? Ec, to di. Isha Allah në sheni rruga mirë. Qka në kjo baloni mërë? E ta shka me bon këto? Mos do të ky me një që to? Mm.
Po shpak, çka do të më bëj më këto? Mos do të më kap. O ti ball më oj gjal, por më do të më kap Toden. Ah! Toden po do të më kap, a? Ah, po do kam më morr çato më shpak. Mos duhet me gjujt. Okej. Okay. Tash kjo e merr atë senën atë nalt. Që e dhe bo mërë? Merë më ratë senën aty nalt? Qaja? Ecë, vendëse aty. Qështu koka? Ai, të na janë rrugë ku ka konë mu këthuj për të shpia. Ta shapet duhet këtu këtë todi. Duhet që atë e naltë me shkua, po? E që shkena me shkua atë e naltë? Okej, dhe me thonë që aty nalë të është ashensori, shipe. Atër pra... Përse që jemi gati... Që, më rrëjmë shipe të ashensori. Ma në fund... Ma në fund në shipe, atë din të në jo fund në bro, diri me orë që tu. Qa u bo mërë tash? A, be, që ta! Qka mu kanë bon që ta? E, shqyre mu. Ajde, shqipe, ta shkojna në laboratori. Te bënishi, është? Dhe më thonë kjo e ka posë që nej. Kupe kapir se për ta. Që mërë sa për qëtë. E dhe zbesaj që dalin mo shipe. Okej, tash është të manoj që këto. Tash është qanë shkysen. Okej. Tash është qka po bon shipe. Tash po thot kur ta ngrej në ka fuqin matë modhe të vakumit adhen. Aha, duhet me shti në rrujnë po thot për me bo. Oke, oke, oke. Aha, pe kuptaj. Pe kuptaj e shipe. A dini ta ja një që u konë si një buton aty që thoi shumun. E qaj buton njërë se loj shtinze, shtriker. Edhe që aty mush me shtin këto e ka fuqin matë modhe po thot. Do me thonë për që ato. Ama ajo është veç në disa vendë e më duhet. Jo, gjithë ku. Okej. E ta shqipe mujna të qaj vendi. Ta shumë qonë puna e kësaj. Qa përshë shtriker. E qka pon kjo tash? Oooo! Oh!
shit! Oh! You tripping! Okay, Ange. Wow, qa ko, ka bro, sa e fuqishme. Para me nën e shipe, qa mu imi ba aty në fantasmave. A, këtu pas në arë shipe tash, që ka të bëj me pirat kja. A, që anija për jashta. Duhet me shku ta anija shipe. Duhet për të shkuar tek Ania. Let's go. Po ma pët vet dira. Këta thvarë dhomash. Ajde ta shojmë shipe këtu. Sa lezet. Se gjithmon shipe kena pos dhe farë kata pa lidhja, që kjo po më pëlqen shumë që është me deti. Duhet miro ziles. Pastaj pa na vika anija. Okej, ma nreqe rrugën mu shipe për me yp aty. Okej. Që e todi tjetër? Todi funit? O, që pishka qeni? Opa, pa që kjoj ko kam do këti keqi këto, ha? Ko, ko? Që kjoj pas ka butonin 13? A e pa që pe butonin? A, po du ka me luftu me tom. A... Ko? Qa do t'me bomër këtu? Aha, po duka mja shtin goj që t'bomban. Okej, përkuptaj. Përkuptaj. O, m'ka shtin goj. Qysh pe mbyll gojën? Aaaa, mirë. Dhe me dhomë kur po e, cka po dutë. Aje, bof mirë. Po kollësh, po?
Aaa, Për duka mja ek qatë synin. Aaa, supe që rojsha. Aha, tash? Aaa, po pra. A pe tash ashtu, a, yes baby. Me gjithë qef. Ah. Ai. Qëra pa çish pa mbyll gojën sa shpejt. Ai të bof mirë çatë. Ah, çka po kërset. A, për pak, pe! A, pe, shka qenë, he birë! Dohet me prit qipe ku t'ja bën me dorë për t'oke, që atër dohet... Që tash? Tash do t'nja vëmë. A, qështu qka po ikin, qka mu kanë bon. Qa do t'mi bo mërë këti? Kapu për të litor! Bro, kapu për litor! Unë e dita qa do t'me bo! A bre, sa po më nervozon ka jenë. Sikur marje që mbojnë ke nervoz shtu. Ajde këtu tash. Ajde këtu mërë peshka qenë jeti. Ti jasi qenë. Peshka dhe qenë. Edhe peshka dhe qenë jeti. Edhe peshka dhe qenë. Qka ku mujtë mi bo mërë bro në këti. A, që shtu, a? Ajde këto, ajde. Yes! Let's go! Vesh mës të pa kop dikush. Merë shpejt butonin. Merë shpejt butonin, merë. Merë se po ta merë dikush. Kape, kape, shtie në gjep. Shtie në gjep. Shtie në gjep se po ta kop dikush. Shtie në gjep, e mirë. Se gjithë që shtu kërë kop, shë shqipe gjithë ma kop kje dikush. Tani shkoj ka apet kuat, tu e njek qatë farë. Sani. O, falimin dirit be që nush be, falim dirit që po më njëman. A, e morëm shqipe mon që ton. Ma në fund mon. Ah. Usa porat. Tash, më shpak. Tash po toj na chat. Ti to de ver. Thank you.
Ajde. Ajde, shipe u kryo edhe kjo. A ka rrugën në mërë? Më shpaj. Aha, në pasnarë këtu në alvesh për Todin. Jo, jo, ve pasnarë këtu në alvesh për Todin, unë, që ku ko ka rruga? E s'më kse... Që e ku është rruga këni? Që kja shipe që kjo kati ku ka konë shumë një kat i lit, kështu për menej, su konë shumë i shtirë që kjo me pira. Qaj me magji, bro, u konë. Ekstrem, shumë i vështirë, m'ka nervëzu. Se s'ku mujtë shipe me i gjithë ata farë tret, magjistarë katë. Ku drejt që thojsh a janë? Inshallah s'ma kap dikush botonin që tu pëtash. Se gjithë po ma kap botonin dikush, që apet ko me ma kap dikush. Ashtë të mkëshyre kja shipe kja shtriga. Nëjse edhe ti e kjerene. Qa e kjo shipe kjo i keqe? King Bo. Në datë si mane! I pa foda vejmi! Qa e Mario dhe princesha? Okej. Tash në ka e të vesh Mario dhe princesha shipe. Okej. Ajde shipe tash koti ri. Okej, da me thonë shipe koti i 13. Ta shumë që ako të bëj. Mirë pa ta dini shqipetarës edhe kja fantazmja modhe që kja e bardha që thirat King Boo, që aja i ka shtina për kësi portreta këta tjeri, dhe me thonë Marion, Princeshen e ata tucat. E aj besë që është fundi bossi, a dini i lojës. Në ka një qipeve që edhe dy butona edhe kryet loja. Ta shumë kati 13 që ka ko. Kati 13, pas ka... S'po di as qysh me quit këto në shqipe. Si loj zyre je. Si kur më konë zyre dikuna, dina mo zyre e modhe. Dishka që shto. Mirë, unë shqipe po konë qef që ka që me përfëndu këtë epizod, i kena lujt 2 kota shqipe. Falem dhe shumë kush e ka këshur dhejnë fund, like, comment, subscribe, shimi shumë shpejt shqipe në epizodën e rollës të Luigi Mansion 3. Dheri atëherë, jurit zoti, edhe mirë poshë.